Jemi rikthyer në spektaklin tuaj, jemi këtu në Odon, në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur, ku njerëzit vinë nga të katër anët e botës dhe na thonë gjëra të bukura, na sjellin përvojat e tyre të veçanta. Sot kur udhtojmë kudo në përbot, takojmë njerëz të suksesshëm, që janë krenaria jonë. Takojmë doktora, takojmë profesora, takojmë sportista, takojmë këngëtara, i njohim, i shohim, i prekim, për plot prej atyre edhe i njohim rastësisht. Takojmë edhe kryetar komunash, takojmë edhe deputet. Një e tillë do të vijë sonte. Ajo shkoi që e vogël, shumë e vogël në Suedi. Por sot vjen në spektaklin tuaj këtu, në këtë shesh, për të na thënë gjëra të bukura si kryetare e një komune në shtetin e Suedis. Zonja e Zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, zonja nderuar Berta Krenzi. Hajde kryetare, mirë se erdhe. Se po heziton në këto ule shpejta, nuk të pëlqen karriket? Po të presi ti. Po ti e kryetara, ata kryetarë ti kanë qef karriket? Unë kam qef barabarë. A barabarë? Me bo me ardhë në vizit atje në komunën tuaj Avesta, ishte kështu Avesta, se kam thonë keq, edhe me pretendu me u bo bile në kryetarë, nuk e ki problem, a? Jo, mirë se vjen. A, mirë se vjen. Ju jeni kryetare e komunës Avesta, një komunë afër Stockholmit. Po. Që sa vite? Viti i tretë është tash. A viti i tretë? Sa vjetë gjatë? 4? 4, po. A 4? Po. Edhe një vjetë, me thonë. Edhe një vjetë? Tani zgjedhja të reja. A zgjedhje të reja? Po. Në zgjedhje të reja pretendon edhe herë me kandidu? Po. Të lutë. E kemi fillu bisedë simpatike. Po si kur të zgjidhësh edhe herën e dytë, i bën 8 vjetë pastaj. A kemi pretenduar si kur taton të edhe i hera, apo ja? Nuk menoj aq larg. A nuk menon aq larg? Berta Krenzi. Ky është mbiemri i babës, a? Po. Krenzi, a ke pyet babin, çka është ky mbiemër kështu Krenzi? E kom pyet një herë, ka thonë se është ka Shqipëria. Nga Shqipëria! Për ndryshe, kur të flisin atje, prej ku e ki rojnë? Prej ku ju thu? Prej Kosovës, Prej Kosovës? Po. Amo, Lipjan? Po, Gadime? E Gadimes, po, komuna e Lipjanit. A ju tregon që është edhe një shpellë shumë e bukur, e rrallë, e mirë? Normal. Ke shku shumë herë shpellë? Disa herë jam kanë. A disa herë ke qenë? Disa herë. Edhe ju tregon me diçka dush më krenu? Kom pas edhe shoqe, që shkanë orë me vizitu, normalisht se kena shku të shpella e Gadime, se kanë po të gjithat. Edhe shoqet suedeze? Suedeze, po. Në përgjithësi. Si kalon si kryetare? Si është puna e kryetares aty në komunën tënde? Po, është një punë, mu më pëlqen, normal, ka shumë obligime, ka në herë është pak e vështirë, po kështu mirë apet. Shkon çdo ditë me orar, me? A ki shofer? Jo, nuk kam. Vetë shkona? Vetë këtë du të me shku. Këta tonë të kretë kanë shofera? Në Suedi, në komunën tam nuk është ashtu. Si një qashtë pasun ju me pas shofera? Nuk është veni, nuk është kultura. Sa bukur e ke thonë. Ti ke fillu shumë më herët këtë aktivitet, po flasim edhe pak për kryetarin. Çfarë problemesh trajtoni si komunë, edhe ti si kryetare me... I ke asamblistat, apo? Ata deputet e qytetit mi qujtë. Janë shumë? Jena 41. 41? Po, parlamentin e lokal. 41. Partia jam e ka 18. Sa? 18. 18? Po. Ku ki ma shumë? Ose me madhja? Po, na jena ma madhja. Sepse ju jeni partinë social-demokrate. Po. Edhe jeni antare e kryesis në region aty, a? Ashtë e vërtet, po. A i region a hynë edhe Stockholmin të? Jo, nuk është Stockholmi. Dala na quhet. 15 komuna jena. A 15 komuna? Po, komuna jam është e 4 ma e madhja. A 4 ma e madhja? A, nuk e pashë, nuk është komunë vogël. Jo. Dhe 4 deputeti ke, ju trajtoni problemet, po juve si kryetare shkoni për çdo ditë dhe a i keni ata drejtorët e sektoreve, apo? Po, normal se kena. Do me thone unë si kryetare kam një organizat që shkrit përnojnë
Për mu, për partijen tonë, për pyetjet që kena na. Edhe, çka shikoni? Për çka kujdesini? Për rrugët, për... Po, rrugët normal, e kena për shembull shkollat, ham për fëmijë, edhe ata të rritur. Shkollës mesme. Po, edhe është shkolla për të rritur. Edhe për të rritur. Po, i kena për shembull shtëpia të pleqve për minimu atyre. Edhe ato i trajtoni? Po, socialin e kena, do me thonë parkut, rrugët. Qerdhe të fëmijëve? Edhe ato, po. Edhe ato? Po. Parqet, rrugët? Po. Kanalizimin ujnë këto? Edhe ato i kena, edhe kena banesa normal që ka komuna. Edhe banesat, se ka komuna banesa? Po. Që janë të komunës? Janë të komunës, janë publike. Kush i shfrytëzon ato? Po, ata që jetojnë aves. Ata që jetojnë aty, po çfarë statusi kanë? Do me thonë janë njerëz që s'kanë ble banesa? Jo. Pagujnë qera, apo? Po, ata pagujnë qera. A pagujnë qera? Po. Po sigurisht pak më të vogël se ato private. Pak a shumë janë njëri. A pak a shumë e njëri. E kanë kvalitetin shumë të mirë të komunës. A kvalitetin shumë mirë. Në Suedi është kvalitet shumë mirë në përgjithësi. A ka segmente sociale për cilat do të kujdeseni ju? Po quj njerëz pa punë i trajtoni ju? Po, kena. Edhe ata? Po njerëz të vjetër, këto moshat e pleqërisë? Po, është detyra jonë. Pensionistët? Po. Edhe për këto kujdesini? Po. Po, për të gjitha po kujdesi? Po, komuna ka rolin shumë të madh. Si të hyrat komuna, prej çfarë burimesh i realizon? Të ardhunat komuna? Po. Do me thonë, a është kjo qendrore, a prej Republikës ju vinë paret për mi, apo i inkasoni vetë? Po, jo, po normalisht është sa vetë jetojnë në komunë, edhe sa vetë punojnë në komunë. Pi atuj tani bëhen tatimet edhe kthehen tani prapa te komuna. Tatimet edhe të rrogave? Po të shtëpijave sigurisht, të apartamenteve, banesave, edhe ato tatime krejt inkasohen? Po, edhe në fund, të me thonë, buxheti i komunës Avesës është 1.7 miliard krona. 1.7 miliard krona, sa me euro sa i bjen? Gjona di kush fenati. Kanë fillu me qitë kërifekte këta Evropa, këto krunat s'pëna i pranë, për të më theni atje. Apo mos e keni bëj ju, Suedes? Jo, po 1 euro është 12 kronë, besaj. 1 euro është 12 kronë. 12 kronë. Po. A din pëse po më intereson? Se do më na dojnë buxheti ju maj madhë se i Republikës Kosovës, edhe pastaj thoj nale blertën këtu letë në animon në qka se munën me... Gjatë kësaj pune, a ke tentu më njëherë të bashkëpunosh me ndoj komunë në Kosovë? Unë jam taku me ambasadorën e Kosovës, që është në Suedi, ambasadorja Geci Sherifi. Aja ka qenë të komuna jam, e kena prit me krejt stafun. E kena tregu pak që shën shkolla që shpunojnë ana, jena kanë edhe të një fabrik e drunit, e kena tregu pak që për me marrë eksperiencë për neve. Edhe normalisht se kena full për bashkëpunim ma shumë. Po me komunën e Lipjanit, masi i kje tut kështu, apo në Shtafadili, babi ka shku në herë të kryetari, mi thonë, e kam qiken kryetara, do një mu vlaznua, mu motërzua, kështu bëhet. Keni mendu në njerë? Normal se ko mendu dhe dëshira është ato se me mujtë me bati shka bashkë me na i komune Kosovë. Sidomos... Po këta tonë të pranojnë me njëherë, veç a pranoni ju? Po, shpresoj se mujna me bati shka se bashkur. Tash në Suedi ka dhe shumë nacionalitetet tjera që jetojnë. Atë strukturë nacionale, a ki ma shumë suedez jeni, sigurisht është rritë? Ma shumë suedez. Shqiptar ka shumë pak në komunën Avesës. Ka njerës prej vena tjera. Prej vendeve tjera? Po. Po si filloj kërë rrugtimi në politikë herët? Po... Të nisemi këtu. Juve keni studiu juridikun? Po. Po dhe kriminalistikin. Ashtu. A të bashkë të dujat për njëherë, apo njëherë tjetër? Jo bashkë, se bashkur. A bashkë? Po. Kër jam ka në shkollë, e kom pas mundësit me zgjedh po 2, atë dhe mujta me arrit. Ke qenë zonë se mirë, sigurisht, për deri sa ke... Jam ka në okej, jam ka në regull. A në regull je ka, në? Me kry e kom kry, pa problem. E pas ta e zgjodhe këte? E zgjodhe me dëshirë? Unë kom punu në polici, para sa me anis në politikë. A sa kështë mbaru në polici, po si juriste? Hetuse. A si hetuse? Si hetuse, po. Do më thonë, a bon pjesë, a mund të thojme kriminologe, a kriminalistik?
Kriminalistik. Kriminalistik. Po. Do më thonë juridik me kriminalistik. Po. Edhe si hetuese, ha? Po, si hetuese. A ke qenë e vështirë? Ka njëherë po. A ka njëherë po? E lyp puna ka njëherë. A e lyp po? A sa bukur e që po me lyp puna ka njëherë. Edhe pastaj? Edhe Sa vite pastaj me punove si? si 5 vjet kom punu në 5 polici, vjet. po. Dhe unë edhe Bobi jena shuk ngusht edhe të bë debate shpesh, edhe Bobi ke ai që tha, pse s'po interesohesh në politik. Mu më merr pak si ide nuk e kisha idenë vetë, do me thonë, po të fol me Bobin e Bobi Ka i të thasë thonë. se kike që mirë, është, me menu. Jo, po, tu fol me Bobin e sa në shkova njëherë të partia, me marë pjesë, me këqysh ka është, dhe kolegët e partijet mu kam prite për mirë, mu kanë afru, edhe shumë, kur janë nisa, shumë mirë shkoj. Të pëlqeu kjo Po, gjë. po. A u duke, fillove me fol, me diskutu, se do tjetë rrugtimi sukses në politik për me të bo kryetare të komunës. Po, besoj se kur janë nisa partia mu më ka afrua, për shembull ka pas disa aktivitete, dhe mu ka pyta mund të mi majtë këto aktivitete, ja kom kry punën. Që kanë qenë? Po, atë kujto? Po, të le fare, ka qenë organizu debate, ka qenë me shkru artiklar për me qute gazeta, ka qenë me bashkru kolegët që shionë në parti, për shembull, kur ka nevoj ata me pana i diskutime me sene. Disa detyra ju në ka. Kjo është partia Social-Demokrate e Suedisë. Po. Më the se është partia me madhe Ma madhe në Suedi, po. në nivel të Suedisë. Po, në nivel Suedisë. Si e ka mendu që do t'jetë një parti tjetër, se këto socialdemokratët anojnë pak ka majtas, dhe u befasova për mirë që socialdemokratët që kanë edhe sidomos masi jeti atyre, kështu. Po, Partia Socialdemokrate në Suedi është një parti shumë e fortë dhe ka qenë në disa vite, do me thonë, ka punu të për shumë për me arrit shkolla për të gjithat, për me arrit sigurim. Do me thonë, për mu ka qenë aja parti që për fillimet e këmi se është për mu, po. Edhe kështu step by step, të propozuan për kryetare, apo dole dhe the, unë do të konkuroj për kryetare? Jo, partia, njëherë jëmë ba, këmi me një bord për ambient, për shamull, tani jëmë kanë bordin e mësimit, jëmë kanë kryetarja parlamentit, tani arpuna për mu ba ishe kryetare parlamentit komunës, ha? Po. Po dhe kjo... Kjo janë zakonshme, jo është pastes, bashlet, pastes, gashtirë, kështu në... Edhe shumë mirë, do më thonë, ambientin, arsimin, dy gjëra, plus shqiptare, kjo mirë, të ambientit, të arsimit, dhe kryetare e parlamentit. E parlamentit, po. Kemi problem që të ditë sun për zjedhim kryetare në parlamentit, apo na vjen? Nuk besoj se... Njëherë jo, a? Nuk besoj se one jo maja. është jam pyetje komplekse. Ka nevoj me bashkëpunu për me tjetë një skidhja. Nuk është pyetje komplekse, mundet me qenë përgjigje ma komplekse. Që, mundet me thonë, vallaj shumë ma letë e bëjnë Suedi se këtu, ha? Edhe Suedia i ka problemet A i ka vështërsi. Po, normal. Në çfarë vështërsish hasë kështu në komunë? Po, dëshirat në komuna janë shumë të moja, bugjeti nuk është aq i madh, do me thonë të gjithë do të me bë prioritete, gjithë do të me zgjedhë shka me bë, shka mos me bë, dhe normal se ka disa sane. Kush i përcakton këto prioritetet? I përcaktoni bashkë me ata drejtorët që i ki, sektoreve? Ma shumë me kolegët e politikës. A me kolegët e politikës? Po, na vendosëm cilat prioritetet do të mi bë. Po ju prej 41 jeni veç 18, nuk du, po veç, pasi e kryetare me të politikës njerë. Po, me politikës. Pastaj tani tregojna drejtore, se që shto kena marrë vendim. Është arsimja, është... Qito vendime kena marrë. Çështjet publike. Po, normal se çdo mënyrë do të me bane parlamentin e komunal, ajo është live, e krejt marrin vesh që shpo diskutojnë farë vendime për jo marrën. Qa e për cilë edhe në televizion lokal aty? Live bëhet? Po, në Avesta e kena 2 gazeta lokale, e kena radijen për regional edhe televizorin për regional, po normal se vinë shpesh me marrë. Kush i financon ato? Ju? Jo, janë private? Do janë private, do janë nga shteti. Nga shteti? Po. A të njofin qytetarët, etnive tjera,
kur po kalon kryetarja, si e kryetare? Po, normal. Çdo herë se dal jashtë, gjithë e takoj dikon që shikon një pyetje ose ka qef me pyetje shka me vete, shka me bë diskutim. Pse edhe këtu, edhe në rrugë i pranon pyetjet? Po. Normal unë jam me poplit, duhet me fol me popel. Po me popull. Po këtu duhet me shkru emrin edhe atrasin, mas nga 2-3 mujze. Interesante kjo. Po, a ki ditë të veçanta takime me qytetarët për hallet e tyre, Po, normal, kur ka pyetje më të mëdha, pyetje se do të më bë diskutim, ajo është diçka tjetër, atëherë tani do të më pas procesin për me marrë vendimin. Po. Shkruhen këto. Po, për shkak ku je në rrugë, kur ka qef dikush më bën një pyetje të vogël, ajo është më ndryshe, normal se keni 50 shkurt. Në cilën mo shkove në Suedi? I kom pas 3 vjet kur kom shku në Suedi. Po. A man me nisen? Po do sa në të vogla i moj man. Vërtet? Po. Qka i thu Fadilit? A i thu ndë njëherë shumë mirë ke bo që më ke pru këtu, apo... Se jam i bindur që ta jetën me Fadilin për babajnë po flasim, që kemi edhe këtu edhe duar po flasim. Që ta jetën, sa të jeni? Na jena 4 fëmijë, unë jam e madhe, e kam tani motrën, Mimozën, edhe vllazni jam Muharremi kushtrimi. Muharremi dhe kushtrimi. Mimoza edhe Blerta. Po. Me madhja, Unë e me madhja. Blerta. Jam i bindur që tërë jetën, nëse ka pas në i presion, në kuptimin pozitiv, ka qenë kjo që Blerta, shqip flasim në shtëpi, ha? A ka qenë kjo? Ka këmi thonë e herë, babi na ke lodhë se na 24 orë flasim së ditë. Jo, na kena pas, jena kanë shkollë gjithë ditën, jena kanë për puna, kur jena këtu të shpe, u kanë normale me folë shqip me mamin e babin. Si tregova ma herët në Avesta nuk ka pas shumë familje shqiptare, do me thonë veç në familjen tonë kena pas atë mundësin. As ka pas shumë familje të tjera? Jo. Astani s'ka? Jo, astani nuk ka. Sa mund me kanë po si keni shku e ju, të ka tregu babaj? Si shkut në Avesta? Qysh përfunduat atje? Apo ju mas në i loj azili ju caktu aty? Po, qashto. Kur kena shku Suedi, kom pas 3 vjetë me thonë, tani mas 2 vite kena orë në Avesta. Ato e kena gjithë një banes, dhe që ato na ka orë mundësia me jetu, edhe na ka pilqyte për pi fillimit, do me thonë e kena gjithë pranë. Si kujton fëmirin? Shumë mirë. Kur kena orë në Avesta e moj menë se ju në kanë do thmi të lujt jashtë në bërë, dhe për shamë dhe në nala i përshëndeta, dhe mine herë thanë hajde, luj me neve, dhe shumë lehtë të qyshe kena gjithë vete në Avesta. U inkorporut shpejt, ha? Po, tepër shumë shpejt. Po prindrit punonin? Po, punojnë dytë, ham mami, ham babi. Vazhdojnë akoma, ha? Po, halo. Po, si kryetare, s'pëthu rrini këtu se tashi, ose mjau gjetë në i punë? Besoj se i pëlqejnë punët aty. A i pëlqejnë punët? Po. A mos ka qenë se dhe babaj ka studiu juridikun edhe i ka met pengën në zemër që se ka mbaru në Prishtinë? A ka qenë ai dikusi që të shkosh me studiu? Po si tregova më herët unë baba jana shumë afër, do me thonë unë më shumë kom najt me babin. Ai shok, ha? E kam shok normal. Ai shok ngushtë tamam. Shumë ngushtë jena. Ja, shumë mire që jena me njani tjetërin, e normal ku ju mrit, me babi kom najt, me babin e kom gu, edhe normal se pak kom shku si babi si une. A si babi si une. Edhe babi dhe mami në pafëndësi, në kokë, ua kanë bajt intensivisht në mbamendje faktin që jemi shqiptar, jemi nga Kosova, Shqipe, të gjitha këto. Çdo verë marë Kosovë me nejtë. Çdo verë marë, këto kisha pytin, keni arë çdo verë, ha? Po. Mame e babe gjithë na kanë pru në Kosovë, këto Kosovë kena normal familjen, na ka pëlqy pëse na kanë fëmi. Kur qëndroni atje, ata është edhe në bashkë shumë vite, po për kanë mërzitesh më shumë, kanë dhe ke këtej në Kosovë? Këto mërzita ma shumë të për migjen. A për migjen? Po, migja dhe babi janë vllazni shumë të ofër normal dhe rina shumë me migjen kër janë këto. Po. Po kështu shok, miqë, ke kryut për hershëm që kur vjen çdo veri takon, apo plas aty? Po. Me kojshi, me kushërime? Ashtu, po, normal e kena
kur jam rrit, kur jam kanë më e re, kur kom marr, jam kanë shkollë, më ka rënë me shku disa herë me qikat migjes, e normal se kena pas do shoqë ato. Tash ku jena rrit pak më ndryshe, është normal, po familjen e kena shumë këtu, shumë të afër për shembull, e mirë është. Familjen ka babi dhe ka mami, pe di, me përbëjnë babi, mami dhe ju 4 fëmijë. Po familja jote përbëhet prej? Po unë jam e martuar në Voshtre, do me thonë burri jam Besimi është ka Voshtria, edhe aje ka familjen ato, sidomos kur vina edhe atje rina. Tani kena edhe një djallë, Elton, Eltoni ka 3 vjetë, është edhe pak i bën kafë, edhe me thonë... Po flet? Po belbzon? Po, edhe... Kush i gëzohet më shumë belbzimit tina? Fadili? Apo si e ka emrin nëna jote? Më falë se... Halime. Fadili e Halime a i gëzohen më shumë? Gëzohen të dëtë shumë, po. Jo do të me pas rastin tash me falenderu pak mamin e babin, se në animojnë shumë. Sidomos unë tash kur jam në punë, punoj tepër, do me thonë se shpesh herë mami e babi më nimojnë, po ashtu edhe burri më nimon tepër, edhe normal motra vllaznia, po edhe familja burrit, edhe ata kur kanë mundësi, po më përkrahin më nimojnë, do me thonë se suksesi im është suksesi i tyre, se s'kisha mujt me bap ata. Kur je banu se a je vesh me këto robat kështu? Jo. Jo? Jo. E dorën e ke marrë vjehrive apo këtu? Unë kur ju martuan u kanë pandemia, korona, e do me thonë s'kena mujt me ba asne... me ba diçka kështu fest më... Jo. Mire, tash, po kur hen, për shembull kur hen të vjehria, a thojnë hajde kryetare, apo të thojnë hajde nuse? Besoj si përdorin ashta dyat, po ja, shumë mirë më presin, shumë mirë. Blerta, vërtet është krenari, është mrekulli që të kemi kryetare atje në Avesta, se ti ke qenë e re dhe ti e din shumë mirë që si komb kemi kalu në vështërsi tepër të mëdha. Edhe bashkë më bën përshtypje kur flasim për vështërsitë, për luftën, për lirinë, për gjakun që kemi ide aq shumë. Të pyesim ndonjëherë suedezët ato për gjendjen në Kosovë, për situatën, për të kaluarën tënde, për historinë, ju flet? Unë kur jam bë kryetare në Avesta, jam kanë kryetarja më e re në historinë e Avestës, po jam kanë edhe kryetarja e para se kryetarja më e re në historinë e Avestës. Po, jam në dorë trokit. Po, më e reja jam kanë. U ka një gru më herët, do me thonë unë jam gruja e dytë në post. Edhe ata burra, si na, kryetarë. Po, edhe e para herë se është një kryetare që shka lindja shtetit Suedijes. E do me thonë se normal se ku marrë shumë pyetje. Nga je, kur ke ardhë, qysh është, shpesh më mbjanë me folë për Kosovën. Shpesh të vjen me folë për Kosovën. A ishte të është regu tepër mikpritës me ne, po ka pas një periudhë kur edhe s'kemi kriju emër të mirë. Tani, sigurisht, ju mburreni për emrin tuaj të mirë edhe për plot shqiptarëve të suksesshëm në gjithë Suedinë, sigurisht. Njef dikand i takon flas, doktora, profesora, nivele, une e kam një doktor në Göteborg. Okej. Ai është Strugan, Imrit Demishaj, është neuropsikiatër, është nështë një vjetë më i vjetër se unë, po e di që ka edhe për plot, pastaj edhe për plot të tjerë. I takon, i njef? Po, normal se ka ne herë më vjen rasti me shku për shembull në Stockholm, që është, ato ka shumë organizata të ndryshme, dhe takohum. Dhe si thove vetë, ka shumë shqiptarë që shka në rritë shumë sukses në Suedi, ka një herë kam mundësi mu taku me ta dhe mu vjen shumë mirë. Na the, vjen në Kosovë gjdo verë, në tashi se mirë, edhe burri kjo vështria lia. Kur vjen, ama shumë rrinë vështria në gadime tashi, që e martu. Po familja... Shikuj shtim hund në shqiptarët, me pytet edhe këto detale. Familja jam krejt jetojnë bashkë me mu në Suedi. Familja burit janë këto në Kosovë. A këtu janë? Po, e do me thonë se na bjanë pak ma shumë me najtë vështre kur vina. E ku e gjete, si the ka e Besim? Besim, po. Ku e gjete Besimin? Besimin dhoni janë ataku ku janë akon 2 pushim këto në Kosovë. Au? Po, se dhaj ka jetu në Suedi, po janë ataku këto. A në Kosovë? Po.
A përse sa bukur është me anë Kosovë. Tepër mirë. A ka burrin e gjenë, ha? Po të pyesnim, a ke menduar ndonjëherë a do të kthehesh në Kosovë me jetu? Po, disa herë ku menu. A ke menu disa? Po, normal se ku menu. Mu gjithë më ka pëlqy Kosova. Si tregova më herët, kena çdo verë, kena familjen shumë afër, do me thonë se nina shumë mirë në Kosovë. Kur e ke menu, e ke thonë? Po. E kanë dëgju Fadili? Po, e ka një edhe babi. A babi e kanë dëgju, ha? Po. Edhe? Edhe ma i lumtur. Po, besoj se ka mirë. E bonëm një kompromis kur jam ka në shkollë. Jam ka në Tiranë, kom nejt, kom ba një praktik në Bashkimin Evropian në Tiranë. Sa ko? 6 muj kom nejt. Do me thane bonëm një kompromis e muj të marrë një kohë shkurt me nejt. A ka kalbu Fadili që ati dikur i ka plan zemra me pave në televizor Shqipnin, se lëne mo, ja pas ka realizu një dëshirë babit me punu 6 muj, mrekulli, ha? Po, e normal babi ka mu ka vizitu, edhe u kam bashkë me Moniko. A tha që djali ka bo 3 vjetë, do të vazhdoni kështu, si babin, ja 4-5 bilim? Nuk i dijet, A nuk e di? Nuk besoj se 4-5 ju. Kryetarja s'ka kohë shumë. Për momentin e kena Erdonin dhe... Besimi çfarë punon? Besimi punon me izolim. Me izolim? Po. Mirë shumë. është profesionist i asaj. Po. I asaj gjëje. Si kryetara, mund është me ja gjetë në i punë kështu pak, me thonë që atje një ndërtes. Po, a je me që me ka gjetë punën vetë. A ka gjetë? S'ku pas nevojë, ne? Je lumtur për këtë që ka realizu deri më sot? Nuk je pishman kur gjë, ha? Jo, kjo është një sen e madhe me mujt me pas këtë post. Normal se është pak e vështirë, nuk është e letë çdo ditë, po apet kur nana ka herë me menu se shka ku ma rritë nina shumë mirë, se është e vërtet, është një post shumë e madhe dhe po mësona çdo ditë, po moj me bën ndryshime vetë, po moj me angazhu, është një punë shumë e mirë. Po e fillojmë një iniciativë bashkë, me ju vllaznu Avesten me... Po thëmë me Lipianin me që Gadimja është Lipian, edhe pash që kryetari e ka pas një takim me babin, kryetari i tanishëm që është, edhe është një kryetar që e di që punon shumë, që është shumë i përkushtuar, edhe pastaj me na ardhë këtë komuna juaj, vllaznonu atje, po me na ardhë musafir në odën të gjithë bashkë. Oferte mirë, oferte mirë. E vjetam. Ishte mrekulli që kisha musafir. Vile kam prit moti, prej që kemi komuniku e kemi kontaktu. Unë mendoj që na ke thënë gjëra shumë bukura, po mbi të gjitha na ke pru një copë të madhe krenarin e shqiptarve, që një vajzë tonën të suksesshme në jetë e kemi kryetare të një komune në Sëdi. Faleminderit shumë, faleminderit për mirë pritje. Ishte kënaqësia jonë. Faleminderit shumë që ishe këtu. Faleminderit shumë.